Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Rapper I njohur nga Drenica, Jonathan Isufi, I njohur si Don John, fama në arritje në një kohë rekord me freestyle-in e tij me këpoz, që u bë viral në rrjetet sociale gjatë kohës së karantinës. Ai së fundmi ka bërë një reklam për njërën nga autosalonet kosovare, e me që rast, ka kërkuar blerës për vetura. Në një Insta story të publikuar, rapperi në formë shakaje ka thënë se ka mbetur pa koncerte, dhe për këtë arsye, kërkon blerës për vetura.